Përshëndetje miq të emisionit Glamour, një takim tjetër ky i radhës. Sigurisht edhe këtë diel do të sjellim një rrëfim mjaft interesant. Kemi veçuar që sonte në këtë edicion të veçantë biografik të ndalemi për të sjellë në vëmendje figurën e një artisti që i dha zë, fytyrë dhe shpirt shumë roleve në teatr. I njohur për aftësinë e tij për të mishëruar personazhe të fuqishme, shpesh dramatik, ai solli në skenë figura që flisnin për realitetin, për jetën dhe për njeriun. Është ky Selim Ramadani, një aktor shqiptar i cili në kohë të vështira e të lavdishme solli role të ndryshme në teatr. Ai ishte një aktor që nuk kërkonte vëmendje, por e fitonte me mjeshtri dhe me përullësi artistike. Do të sjellim kujtime nga kolegët, fragmente nga rolet e tij më të njohura, por edhe rrëfime personale nga familjarë e miq që na ndihmojnë ta njohim më thellë shpirtin e tij artistik dhe njerëzor. Qëndroni me ne sepse do të sjellim veprën e një njeriu që i përkiste artit me gjithë qenjen e tij. Në minutat në vijim. Fort mirë se nuk do të shkruaj rima, kjo bel që pa hir ka mbetur ndorë, shërptor të djallit s'mund t'i quaj dasmor, konjak do t'besin vargjet, do t'i var fryma, sa m'përket mua pra le të renohet piramida. E ke opsit, le t'indrojnë e vendet, Parisi e Moska, le t'vjell po Pesht, me vrull Vezuvë. Në një qytet ku çdo rrugicë mban gjurmë historie dhe çdo tingull frymon art, Tetova u bë djepi një shpirti të madh, Selim Ramadani. Një djalë që lindi me dhuntinë e rrallë për të ndjerë jetën në çdo nuancë të saj dhe për të përcjell atë përmes skenës së ekranit me një ndjeshmëri që pak e zotrojmë. Me një buzëqeshje të përzemërt dhe një zë që ngrohte shpirtra, Selimi nuk ishte thjesht aktor, ai ishte rrëfimtari i emocioneve tona më të thella. Në çdo rol, ai derdhi copëza të shpirtit të vet. Në çdo shfaqje, ai jetoi artin si një akt dashurie ndaj publikut të vet. Në udhën e artit shqiptar, rrallë ndriçojnë yje që shkreptin aq fort, saqë edhe pas shuarjes, drita e tyre mbetet e pashuar. Një i tillë ishte Selim Ramadani, biri i Tetovës, miku i skenës, shpirti i fjalës së gjallë. Qysh herët, në bankat e normales, ai nuk e kërkoi artin, ishte vet arti që e thiri, e njohu dhe e bëri të vetin. Në çdo rol të interpretuar, Selimi nuk luante, ai jetonte. Në çdo dramë që ngjitej në skenë, ai e derte zemrën, e shpërndante shpirtin, e shndronte dhimbje dhe dashurinë e emocion të pastër. Në Prishtinë, ndër muret e Akademisë së Artit Dramatik dikur Teatri Popullor Krahinor, u bë pioner, themeluesi rrugës së re për teatrin shqiptar. Në skenat e mëdha përballë syve të mira spektatorëve, ai ishte Homeri që këndonte dhimbjen e njerëzimit, ishte tragjedia, komedia dhe shpresa në të njëjtën kohë. Me fjalën e Beketit, ndau dhembjen e pritjes njerëzore, ndërsa me vargun e Eskilit ngriti pesh fatin tragjik të njeriut. Me dramat shqiptare,
e bëri të pavdekshme vuajtjen, krenarin dhe ëndrat e popullit të vetë. Në çdo festival, në çdo shfaqje, në çdo buzëqeshje publiku, ai la gjurmë që koha nuk mund t'i fshi, por Selim Ramadani nuk ishte vetëm aktor, ishte poet i fjalës së heshtur, ishte regjisor i ëndrave të një brezi të tërë. Në shkrimet e tij, në vargjet që mbartin tingujt e një melodie të këputur, pulson një shpirt i dhemshëm, një mall i pashuar për artin, për jetën, për vendlindjen. Për herë të parë një djalosh me sytzi, me flokaqurrela, shumë i butëqeshur, por i heshtur. Për kretë neve, gjeneratës tonë, që ty ka qenë përparësia Selim Ramadanit, se ka qenë punëtor, kur së është knaqme, me pak, kur shpirti ti, e shpirt, e vulkan ka qenë Selimi, kur së është knaqme, ka gjithmonë ka pas dilema, prandaj ka qenë i madh. Shumë simpatik me një sharm të veçantë. Po djalosh që e ka dash shumë të bukurën. Çdo gjatë bukur që e shifte, ai dashurohen atë. Ndoj i pëlqente e bukura. Unë e kam cilësuar quajtur Migjeni i kohës së vetë. Migjeni, ai ka jetuar, Migjeni ka vdekur në 1938, në më thonë, ky diku afër 40 vjet mas Migjenit dhe e kam quajtur Migjeni i kohës vetë. Ai kishte një shpirt bujar, ai kishte një fisnikëri të brendshme edhe të jashtme. Ai ishte nxanës shembullor, edhe ja kishin lakmi të gjithë të tjerët me atë fizikun e tij, me afërsinë që kishte me shokët dhe shoqet e klasës. Selimi ishte aktor i lindur. Ai kishte dhunti të jashtëzakonshme për aktim. Pamja e tij, zëri i tij, mimika, aftësia e transformimit ishin tipare të personalitetit të tij krijues. Ngjasonte të kishte pika takimi me artistin e madh shqiptar Aleksandar Mojsiu, artistin e madh të teatrit të Vjenës. Në qytetin e Tetovës, më 19 prill 1947, lindi Selim Ramadani, një emër që do të bëhej simbol i artit skenik shqiptar. Arsimimin fillor dhe të mesëm, normalen e kreu në qytetin e lindjes, ku, që në moshë të re, nisi të tregonte prirjet e tij artistike. Si nxënës i shkollës së mesme, ai u përfshi në grupin e dramës duke interpretuar rolet kryesore në shfaqjet e organizuara nga profesorët e gjimnazit dhe normales. I udhëhequr nga dashuria për skenën dhe i këshilluar nga profesor Muedin Hadri, Selim Ramadani vijoi studimet në Akademinë e Artit Dramatik në Prishtinë. Pas diplomimit me sukses, ai u bë pjesë e Teatrit Popullor Krahinor të Prishtinës, duke qenë një nga aktorët e parë profesionistë shqiptar në historinë e teatrit Kosovës. Në një karrierë të shkurtër, por të mbushur me sukses, Selim Ramadani interpretoi mbi 40 role kryesore dhe dytësore të veprave të dramaturgëve të njohur botëror dhe shqiptar. Ai dha jetë personazheve nga tragjeditë antike greke të Eskilit, Euripidit e Sofokliut, deri te figurat e dramave moderne europiane dhe veprave shqiptare. Përfshirë edhe generali i ushtrisë së vdekur të Ismail Kadares. Përmes pjesëmarrjes në antidramën Duke pritur Godon të Samuel Beketit, trupa teatrale e Prishtinës me kontributin e tij të vyer
Fitoi çmimin e parë në Festivalin e Dramës në Ish Jugosllavi. Jashtë skenës së madhe, Selimi veproi si regjisor pranë shoqërisë kulturore artistike Xheladin Zeqiri, duke përgatitur drama që u vlerësuan në festivalet e dramës në Maqedoni. Përveç aktrimit dhe regjisurës, Selim Ramadani la pas edhe një krijimtari të pasur letrare. Ai shkroi poezi, tregime, si dhe drama për fëmijë dhe të rritur, të cilat u botuan në revistat letrare të kohës në Prishtinë dhe Shkup. Qashtet kota, kur netet ngrysen të këthjelta. Atë bot kotën, në andrat që kanë përëndue. Dhe shkoj gjindën, në një vend krejtuj për mu. Frezës me disa njerëz. Do të ftojsha Lorken dhe Cervantesin. Do të flisnim të epithen të Spanjes. Do të qeshnim, do të rekonim se bashku për muzikën dhe letërsi. Qashtet kota, kur netet ngrysen të këthjelta. Atë bot kotën, në andrat që kanë përëndue. Na fillon të prezantohemi kush nga po vjen, ai tanë kohë na shikonte. Edhe e pyetëm, po ti prej kajt vjen? Nga Tetova. Na erdhi mirë që për herë të parë vjen një student nga Tetova. Po profesori pyeti, po ky djaloshi si flet? Me që aje fliste serbokratisht e nuk i kuptonte gjithë studentat. Në Shqipe ju duk një forme e veçantë e Selimit. Po i tham, ky vjen nga Tetova, buzëqeshi. Po është interesant se ai tregoi një sukses të madh Selimi, vërtet ishte i mirë shumë, edhe si student, dhe më njëherë angazhoi në një shfaqje për fëmijë ku lujta edhe unë, kutiza muzikore, lujtëm bashkë me Selimin. Po sikur Selimi pati fat, edhe më njëherë pas këtij roli, pitoi një rol shumë simpatik duke pritur godon. Edhe atë punonte një regjisor nga Beogradi që doli një shfaqje e mrekullueshme që është shpërblyer në gjitha festivalet anë mban Jugosllavisë. Po them, Selimi ishte i veçantë me figurën e tij, po e ka pas atë veçanti që gjithmonë ishte i buzëqeshur edhe në role, edhe në shoqëri, edhe domethënë ta ankohen ishte me ne, edhe pranum si një vllahun ton të vogël. Ai ishte shumë një djalosh simpatik, shumë ëndrimtar. Lexonte shumë, po besoj, sepse vazhdimisht shkaraviste do poezi dhe her mas herë na tregonte, e kam shkruar këtë. Unë mendoj se ishte i vetmi që dinte të shkruante, i vetmi që fliste një gjuhë të bukur, kishte një diksion të bukur, të pastër, një tingëllim zërit shumë interesant, veçohej edhe në skenë. Për mu ishte i veçantë, edhe kisha dëshirë me ndëgjua tingëllim të folmës të Tetovit. E kishte edhe një zakumbus, ishte shumë i veçantë për mu. Po them edhe një figurë shumë interesante. Gjithë djemtë e klasës kanë qenë disa më të gjatë, disa më të plodit, po ky ishte më i veçantë, kishte një trup fin, një zafin, do sy zi, të mdhej, do flok kaçurela,
edhe atë buzëqeshje që si harroj kur në fytyrën e tij, edhe kur luante, edhe kur bisedonim, edhe kur rinim bashk, edhe kur kemi dalë ndonjëherë për kafe, gjithmonë i buzëqeshur, mendoja ndonjëherë, more ky djalë, a ka halle hiç, a ka probleme hiç, apo duket kështu gjithmonë një figurë i gëzuar. Po me që unë isha pak e mbyllt, se kisha një personazh shumë të rëndë, të fortë, ishte një gru që i ka vdek burri dhe mas një kohë duhet ta përtri jetën, duhet ta jetoj jetën. Edhe ata fillun, edhe Aqja dhe Selimi me më ngacmu, me tregu në i barcolet për me fillu me qesh se fytyra ime ishte shumë tragjike gjatë provave. Vërtet ishte kënaqësi me punu me Selimin, me Aqen, edhe doli edhe pse në skenë të vogël, shfaqja u luajtë në skenën e vogël, në skenën e vogël është vështirë me punu sepse publikun e ke parasyve dhe s'mundesh me e mashtru. Mandej kemi pas edhe shfaqje tjera, po Selimi ka qenë bukur shumë i angazhuar, ka pas disa shfaqje ku kanë luajtur veç djemtë, veç mashkujt. Kështu që na vajzat atëherë ishim të reja, kishim ma pak role. Edhe, do më thonë, kam pas mundësi me pa në disa shfaqje Selimin. Ishte shumë i realizuar, shumë i dashur. Edhe publiku e adhuronte, po them e adhuronte ndoshta për shkak karakterit, figurës tij, pamjes, të folmës tij. Kujtohet një rast kur erdhi babai Selimit, ishte viti 1968. Kemi qenë studenta me shpirt revolucionar. Edhe babai Selimit e pa të varun flamurin fuqezit, edhe shkoj e puthi flamurin. Qatë skene kam padhu, edhe Selimi isha edhe unë me të, e përjetova shumë thellë, përjetova sikur t'ishte babai im, babai Selimit. Një ditë, çdo gjë do ndryshoj. Do vishe të duash me vetën. Do këndosh duet me heshtjen. Do jetosh me vdekjen ballë. Do thrasësh që bën. Një ditë, çdo gjë do ndryshoj. Do kërkosh për veten shpëtim. E s'do ta gjesh kundër emrin tim. Në një kohë, kur veç avansum në profesion, fillu me lujt në për shfaqet ndryshme, lumte radiodrama Selimi, lumte në një epizode e shtishim në televizion, edhe u stabilizu, filloj me shkru, filloj mu angazhu, filloj me u shpërfaq me vlerat e tia. Edhe për herë të parë kam shku në Tetov me Selimin mos diplomës. Kishte ambicje të mëdha. Donte në Tetov me formu një grup të veçantë. Edhe e formoj një grup atje në Tetov, filloj me bu një shfaqje. E punoj atë shfaqje me disa amatorë atëherë, s'kishte teatri i Tetovës. Aktor profesionist. Dhe për ati momenti Selimi kur s'është nda prej Tetovës. Gjithmonë e ka pas andët, kthehet atje, të bën diçka të madhe. Edhe këtu ka bë punë të mëdha. Edhe këtu ka lujt prej shfaqjes në shfaqje, e përzgjedhshëm regjisor dhe mërshëm. Dhe do t'ju them të kështu konkretisht, e takova një njeri të veçantë, një njeri për mu ishte
ndryshe për tjerëve. Dhe prej momentit të parë, kam qenë mik, kemi pas një sinergjit për bashkë me Selimin. Selimi ka qenë një veçantë për gjithë neve, e tha dhe Safetja. Vetë fakti se ishte i Tetovës, ishte i ndrojtun, ishte i vetëmun. Edhe fillum të shoqërohemi. Unë atyre isha pak ma, se isha këthim për Beogradit. Po, me Selimin, kam punu e bashkëpunu prej momentit farë. Prej momentit parë, me te kam pasë gjithar sinergji. Edhe fillum studimet. Punojshim shumë. E posa që ishtë aj punojnë ma shumë se gjithë ne. Prej ditës pare, deri në momentin e fundit, kur se mi nda. Kemi banu bashkë me konvikte, kemi jetu bashkë. Selimi ka qenë shumë i talentuar. Po mbi gjitha ka qenë shpirt poeti. Shkronte dhe poezi aty. Edhe me frikë tregonte se po shkruan. Ishte fanatik edhe për poezinë, edhe për dramën, edhe në përgjithësi, për letërsinë, përgjithësi ka pas një diapazon shumë gjanë, Selimi nuk ka qenë i zakonshëm, ai ka qenë jashtëzakonshëm. Ai ka qenë jashtëzakonshëm dhe ka nuk e di. Po thash se kisha pas dëshirë shumë me ditë, po fati njeriu të është kjo. Tragedia është kjo, njerëzore. Iku në la. Madhështia ti ka qenë në talentin që ka pas, për kushtimin edhe dashurin që ka pas për teatri. Prandaj ka qenë i madh. S'është me rëndësi sa vjetë, sa ke kontribu, po është me rëndësi. Para dispozitit ti ka pas gjitha para dispozitit më po një aktori i madh. A dim për shembull kur krynte premierën Selimi. Një shfaqje ku kishte sukses, pat lujtë të qunin në Godon. Po në falmet, çfarë kërcimi, çfarë se mirë, do trokitjet. Shpërbimi më i madh për aktorë do trokitja. Po për çat periudhë ka qenë i mirë mes gjithë neve. Ka qenë i mirë. Prandaj edhe duhet me kujtu, duhet me respektu. Këngë për vetën time. Për vete që t'ju them pos që linda pa dashur. U rita në mjerime, pa bukë në sofër, pa jetë, ëndrime, me lot në faqe rrugëve vajtoj, i kalova do caqe të jetës kësisoj. Me baban dhe nanën s'ungiva kur. Punonin me hënë dhe në diell si fur, dhe kur kjo jetë s'na fali gzim, po së dhimbje së qetë dhe shumë hidhërim. Më dhimbë se të babaj dhe nana shumë. Për vete t'ju them nuk kam fjalë, se vaji më rëmben dhe ndisi të qaj. Me vetë faktin që Selimi vërtet ka kultivu një gjuhë letrare në fakt, që neve na tingëllonte shumë bukur, profesor Antoni dhe Ganilu Boteni e kishin në veçantisë simpatik.
ishte ndër studentët që analizonte shumë, punonte shumë. Nuk në kënaqej me pak, po edhe frymëzimin e merrte edhe nga inspirimet, nga veprat, nga lexonte shumë, edhe mendimin edhe të profesorëve, e ka zhvillu, si me thonë, atë sensin për artën përgjithësi dhe për shkrimin. Ka pas përkraje të madhe nga gjithë stafi, edhe i teatrit, po Selimi ishte momentet inspirim edhe jetësor, po edhe të punës gjatë provave, gjatë ushtrimeve, gjatë ligjëratave, që i zinte dhe i shkruante, ishte i apasionum nga pas poezisë. Selimi ka qenë njëri ndër studentët më aktiv edhe i angazhuar. Me faktin që dhe rrjedh nga një familje patriotike, se kemi bisedu shumë edhe për familje, e ka përcjell atë traditën familjare patriotike. E bukura e krejt kësaj, takimi im i parë me Selimin, që e kemi pas një përkraje, njëri për tjetrin si një ishim të huj. Pa marrë parasysh që 3 orë diçka ishte peja larg. Isha faktikisht ardhacake, isha mërgjimtare në Prishtinë, në Kosovë. Edhe na ka lidhë shumë pikërisht kjo, ky diversitet i rajoneve të ndryshme të Kosovës. Mitrovica, Peja, Gjakova, kem qenë një konglomerat i qyteteve të bashkuara të Kosovës në Prishtinë. Besoj që është dashur Selimi me punu bukur si shumë. Edhe me u tregu në mesin e gjithë këtyne, me punën, me angazhimin, me u tregu, po ka pas një favor, ka pas një figurë shumë simpatike, shumë rinore, edhe një timbër të zanit që është të ngrohtë, që u ka përshtatë shumë roleve. Kem pas fatin edhe unë edhe Selimi, edhe kem qenë kështu pak më të parafërt edhe me mosh, po shfaqjen e parë si studenta e kemi luajtur bashkë. E qenë fundi botës, ku normal në role epizodike, na kanë angazhu dhe mua dhe Selimin. Unë e luaj nanën, Selimi e luaj djalin tim. E bukura ishte që me kostume dukesha normal me çashafa, më këti, edhe ishte nana e Marksit, por ndjek e Marksit. Selimi e luaj të djalin tim. Edhe me që priqim atë skenën tonë, 2-3 skena i kemi pas, mirë po gjithmonë unë përdore Selimin, a i si fëmiu im, kyshim, të ishim tekstin që ka kishim, dhe sa të bukur e kam nanën, sa të bukur e kam nanën. E më kujtohet kështu ishim në ato mrapa skenës, ato ai sinceriteti i tij, ajo ngrohtësia e tij, gjithmonë bëshim edhe batuta edhe ajo afërsia ka vazhduar edhe në jetën private. Besa, unë e Selimi e ndajshim bursën, në që isha gjysmën e bursës në familjen time, Selimi e qonte në familjen e tij. Unë si vajzë mes 5 djemve, Selimi kishte motra ma tepër, unë e kisha përkrajen e shkollimit e përkrajen familjes si vajzë, Selimi e kishte një angazhim, një përkushtim të madh për shkollimin e motrave. Selimi organizon një orë letrare në shkollë, se ishte kryetar i shoqatës nxënësve të gjimnazit të Tetovës, se do të vishin poet nga qyteti. Ai ishte aktiv në çdo gjë. Ne ishim një klasë shumë e zgjedhur, shumë kompakte, profesor shumë të mirë,
Byle mund ta krahasosh me një universitet. Gjimnazi i Tetovës ka qenë një universitet për qytetin e Tetovës. Selimi ishte një shok i veçantë, sepse ai filloi edhe të na udhëzon që ta bëjmë një dramë si klas, dramën Hakmarrja, dhe çdo ditë kemi ushtruar në sallën e fiskulturës. I leshim çantat me një kënd edhe ne ushtrojshim. Selimi e mori rolin e regjisorit aty dhe na kthente sa herë siç thanë edhe parafolësit e mi, derisa e arrinte atë që dëshironte. Po për fat të keq nuk e mbaruam, sepse Selimi në vitin e 3 e la shkollën normale dhe shkoi në Prishtinë. Dhe ja sot kam pru edhe fotografit nga shkolla fillore në klasën e 6, kur kemi shku në akcione punuese, ose ja këtu ku e kemi profesor Muedinin si kujdestar klase, mandej profesor Gjevahirin dhe profesor Tahir Zajazin, dhe një shëtitje që e kemi ba në klasën e 8 në Ohër, Strug dhe Gjetiu në për Maqedoninë perëndimore. Në atë kohë, vitet 1972-73, isha viti 3 në gjimnazin të Tetovës, dhe atëherë ekzistonte shoqëria kultur-artistike Gjeladin Zeqiri, një ndër shoqëritë më aktive në Republikën e Maqedonisë Veriut, dhe atëherë në zonës student neve ishim entuziast, ishim antar të shoqërisë Gjeladin Zeqiri, dhe për fat mirë atëherë ekzistonte edhe sektori departamenti për dramë, amatere normal, dhe mba mend atëherë neve na ushtronte kështu regjiser drama të ndryshme loznim me amater regjiser. Mba mend Enver Shale na ushtronte në një farë kohë, një drama, përgatitshim për publikun tetovare më gjërë. Dhe më mend se në atë kohë ne ushtroshim dramën Tuca e Maleve, dhe mbas 2 muajve përgatitje, Enver Shale na tregoi se kemi fat që të na vjen një nga Kosova, nga Prishtina, një regjiser, një artist i diplomuar shqiptar nga Tetova, i cili do të na ushtron neve në mënyrë profesionale, sepse bëshim gati për gara republikane në Manastir. Edhe na tregoi se do të jetë Selim Ramadani, një artist, ne nuk e njihshim atëherë kush është, çka është, se ishte i ri, ishte diplomuar dhe punonte në teatrin popullor të Kosovës, Prishtinë. Edhe mbas 2 javë erdhi Selim Ramadani, edhe na përshëndet me neve, e mbashim ushtrime në sallën e vogël në Liria, shkollën Liria të Tetovë. Ishim në një 15 artistë që lushim rolet ndryshme. Edhe tha, unë jam Selim Ramadani, mba mend një fizik, një djalë i ri, diplomuar, me një pamje kështu bukur, me floka çurela, ngjante në atë kohë, domethënë si Bob Dylan, me flokat si Bob Dylan i ri, edhe me një frymë shumë liberale, shumë moderne, sepse ne ishim të kufizuar në sjellje, ashtu me turp, ai na tha, ju duhet t'i roni, ju jeni artista, do të bëni artist, ne ishim amater, po ai thonte se duhet lironi në bisedat lira, mande edhe kur filluam ne të ushtrojmë, ai me një skaj rinte dhe na ndëgjonte. Edhe shpeshherë mba mend, unë do të tjerë, na ka kthy për një fjali, për një fjalë goje, 5 herë ta ushtrojmë. Kjo nuk bëhet kështu. Mandej dikush me dikcion matullet, me zotullet, i thotë jo, në skenë, fjala duhet të ndëgjohet pastër, që publiku të ndëgjohet dhe i fundit që të ndëgjohen fjallën të ndër. Do me thonë, ai na kthente edhe për lëvizjet skenike, na kthente ka 5-6 herë në një rol, në një rol na kthente shpeshherë, edhe ne kur mbaronte ushtrimet, kur mbarojshin mbas 1 orë gjys 2 orë, edhe boshim qull nga gjersët, kur shkojshim në shtëpi, ne duheshte na pyetshim prindët, çka keni gjersua, keni vrapu, jo, na ka ardhur një artist profesionist nga Kosova, nga Prishtina, po tetovar,
që neve na mëson në mënyrë profesioniste se si luhet roli i dramës. Pra këtë mba mend, dhe kur shkuam në manastir, ne fituam vendin e dytë në gara republikane, e vetë shoqëri shqiptare ishim ne, kretë publiku Maqedon, mirë për kur e panë se çfarë vlere dhe çfarë ne gati ishim bë si profesionista. Edhe kjo ishte, ky sukses na erdhi edhe bëm afirmimin e Tetovës në pjesë ku janë kretë Maqedon si shumica, edhe thanë se ju meritoni bile çmimin e parë. Mirë por neve na dhanë çmimin e dytë. Edhe ky sukses erdhi në sajt të punës angazhimit 2 mujor, që Selim Ramadani punoj me ne, edhe bile më kujtohet se ishte modest, ai kishte një shpirt bujar, ai kishte një fisnikëri të brendshme edhe të jashtme. Nga afër do ta njoh në vitin 1972, kur ishim të dytë në shërbim të detyrueshëm ushtarak në armatën jugoslave në vershac të Vojvodinës. Dhe si zakonisht atje, ne që njiheshim pak përpara, po edhe që ishim shqiptar takoheshim gjatë pushimeve, pas ushtrimeve të rënda, dhe bisedonim për familje. Pas një kohë do vrej se Selimi diçka ishte si i shqetësuar. Ky shqetësim do thot do me mbrëngoste, por për arsye se të njëjtën përgjigje kur je pyetja ma thoshte edhe pas disa ditësh. Me qenë se une isha me parë, kam qenë i arrestuar dhe i dënuar në vitin 69 dhe i dënuar me 1 vit burg, do thot si thot populli e kisha mizën në kapuç, mos ka diçka tjetër. Dhe një ditë, i ditësh kur e pyesa është ma mirë, Selimi do të më tregoj se ka thirrë punëtori i sigurimit ushtarak, oficeri i sigurimit ushtarak dhe ka kërkuar të me përcjell. Që është e vërteta dhe une nuk e mora këtë njoftim pa shqetësim, por i them Selimit, me qenë se qenë ka punë ashtu, atëherë ne e kemi do të i kalojmë, e përballojmë këtë situatë. Ne do analizojmë çka ka kërkuar prej teje dhe na do përgatisim përgjigjen që do japim atij. Dhe për fat po them edhe njëherë, Selimi në rrethonat të tilla që nuk ishin të lehta do thotë të tregoj një besnikëri të cilën unë do e vlerësoj edhe nderoj tërë jetën, do thotë kujtimin për te. Kështu edhe e përballuam këtë gjatë pasoja, që është e vërteta atëherë në vitin 72 ende nuk ishte filluar vrasja e ushtarëve shqiptarë në armatën jugoslave. Duke pasur këtë besim, do thot të Selimi, duke vlerësuar besimin e tij, do bëhet një mik i imi. Dhe në banesën ku banonte privatisht, do thot afër teatrit Dodona, teatrit të fëmijëve dhe të rive në Prishtinë, do e shtypi një pjesë të materialeve për zërin e Kosovës. Krimet e tij së bashku me një album të pasur fotografish, ku e shohim krah personaliteteve si Bekim Fehmiu dhe Jusuf Gërvalla, u përmblodhen në librin Një melodi e këputur, botuar pas vdekjes së tij në vitin 2024. Me një ceremoni përkujtimore e organizuar në hapësirat e Qendrës për Kulturë në Tetov, u nderua aktori i parë profesionist nga Tetova dhe Maqedonia e Veriut, Selim Ramadani, i cili u nda nga jeta në moshën 30 vjeçare para 48 viteve. Me këtë rast u promovua edhe vepra Një melodi e këputur e autorit Selim Ramadani. Në këtë ngjarje të veçantë ishin të pranishëm aktor të gjeneratës së parë të teatrit të Prishtinës, familjar, dashamir dhe miq të ngushtë të artistit të ndjer. Për jetën dhe veprën e tij, foli recenzenti i veprës profesori Xhelal Zejneli. Fjala e rastit u mbajt nga doktor profesor Agim Vinca, shok i gjeneratës së tij, i cili vlerësoi kontributin e pazëvendësueshëm të Ramadanit në zhvillimin e teatrit shqiptar, ndërsa autoriteteve të komunës së Tetovës u propozoi që teatri i Tetovës të emërohet Teatri Selim Ramadani. Në po të njëjtën iniciativë, që edhe në raste të tjera të japim përkrahje të pakontestueshme, në emërimin edhe të një momenti tjetër vendosi të flasë dhe propozoi shoku i tij, ish diplomati Daimi Liazi.
Nëmin e krijimtarisë letrare artistike ka shkruar poezi dhe pros edhe drama. Në librin që është promovuar më 24 gusht të vitit kaluar, 2024, janë përfshirë 40 poezi të tij në libër. Dhe sekuenca apo fragmente të krijimeve të tij në rafshin e prozës dhe të dramës. Ka shkruar poezi motivesh të ndryshme, sociale, erotike, patriotike, poezi të natyrës, poezi me tema të familjes. Ka qenë edhe atë dhe dashës, a kupton? Kemi poezi ku flet për popullin e vet, për flamurin kombëtar, për datat kombëtare, por edhe për Kosovën. Kemi poezi të tij. Në atë libër janë botuar vetëm 23% e krijimeve të tij, se pritet të botohet vazhdimi i atij libri, vëllimi i dytë i tretë. Të gjitha këto poezi ka botuar në për revista letrare të Kos, Prishtinë, Shkupe dhe diçka këtu të revista Gjimnazisti i Gjimnazit Tetovës. Ka interpretuar role të dramaturgëve edhe kombëtar, edhe të lashtësisë të antikës greko-romake, por edhe, domethënë, dramaturgë të shekullit 20 të Evropës. Mesazhet e krijimeve të tij letrare janë mesazhe humane. Dhe krijimet e tij letrare artistike kanë karakter universal, të përgjithshëm. Vlen për mbar njerëzimin. Mesazhi është human. Është në shërbim të njerëzit. Në një dramë të tij, Me syt ka qielli, në një dramë të tij Me syt ka qielli, unë e kam parë tek ai ndikimin e Franz Kafkës nga novela e tij Metamorfoza. Kjo tregon se Selimi ka qenë njohës i rrjedhave, proceseve, zhvillimeve letrare në Evropë. Është një shpirt thash sensibil, a kupton, i dhënë pas popullit vet, shumë i dhënë pas familjes, pas prindërve, i ka respektuar, u ka ndihmuar aq sa ka mundur, kurse ka harruar vendlindjen, i lidhur me sharin dhe me pollogun dhe me lumin shkumbin, me gurgullimën e lumit shkumbin, a kupton? Prandaj edhe çdo javë e ka vizituar vendlindjen e vet, sa u përket domethënë vlerës artistike të krijimeve të tij, ka marrë pjesë në garat e poezisë. Prishtinë. Ka marrë pjesë në garat e poezisë në Prishtinë. Dhe zë vendin e dytë vlerësohet nga profesor Xhepqosja, nga profesor Anton Pashku, si dhe nga Daut Demaku. Selimi ka lënë gjurmë. Gjurmë letrare artistike, a kupton. Këtu te ne, edhe në Kosovë vlerësojnë, kolegët sidomos, me cilët ka punuar, ka jetuar, ka bashkëpunuar. Selimi si aktor ishte i pazëvendësueshëm sidomos për rolet e fëmijëve dhe adoleshentëve. Nga ky aspekt, ai ishte një ekuivalent mashkullor i Leze Qenës. Selimi ishte aktori i parë shqiptar nga Maqedonia i shkolluar dhe i certifikuar si aktor realitet. Selim Ramadani meriton të kujtohet dhe të nderohet për rolet që luajti, për kulturën që kishte, për talentin që kishte. Ai ishte një aktor i lindur, ishte një aktor me talent të jashtëzakonshëm, i kishte të rrallë shokët në gjeneratën e tij. Vitin e kaluar, 47 vjet pas vdekjes, u shënua me një akademi përkujtimore në teatrin e Tetovës
për vjetori i vdekjes së tij. Unë me atë rast mora pjesë dhe mbajta edhe një fjalë, thash afërsisht këto që po i them tani, do është pak më bukur se atmosfera dhe publiku e bëjnë të vetën. Me atë rast pa ta bërë edhe një propozim, të cilin po e përsëris edhe me këtë rast. Teatri i Tetovës, Tetova si që dim ka një teatr profesionist, nuk ka emër. Dhe unë propozova që ati teatri t'i vihet emri i Selim Ramadanit, sepse e meriton plotësisht, do t'i bënte nder në institucionit të tillë emri i aktorit të shkëlqyer, të jashtëzakonshëm Selim Ramadani. Të gjithë kritikët e dramës kishin fjalë të mira për aktorin e ri që punonte si Bleta në televizionin e Prishtinës, në Radio Prishtinë, në shoqata kulturore dhe artistike. Selimi si aktor dhe si poet ka qenë udhëheqës i programeve të ndryshme në Radio Prishtinë, siç janë Mirëmëngjesi Fëmijë, programi për të rinj Pop Show. Ndonëse i ri, për një kohë të shkurtër i dha shumë kulturës shqiptare, edhe nëpërmjet televizionit, po dhe Radio Prishtinës. Shoqata për Kulturë dhe Art Tradita mori vendim për themelimin e çmimit Selim Ramadani. Pra, ky çmim do të mbaj emrin e aktorit të gjeneratës së parë të teatrit të Prishtinës, i cili njëherëzi ka qenë aktori profesionist nga Tetova. Çmimi Selim Ramadani do t'u jepet personaliteteve për kontribut të theksuar në lëmin e artit, të letërsisë dhe të kulturës son, dhe i njëjti do të ndahet në manifestimin e përvitshëm kulturor Lidhja na bashkon. Selim Ramadani rrjedh për një familje qytetare, shqiptare pastër. Prindët Riza Ramadani dhe nana Nazmia kanë pas 8 fëmijë, të cilët kanë qenë 2 djemë dhe 6 vajza. Selimi ka qenë fëmija i parë, i cili edhe ka mësuar shumë, por edhe u ka ndihmuar shumë prindërve. Në shkollën e mesme formon grupin e të rive letrar të nxënësve edhe gazetën e gjimnazit. Mbasi mbaron shkollën e mesme edhe me ndihmën e profesorëve, të cilët i vërejnë të 2 talente për të shkruar vargje dhe për të interpretuar, atëherë e propozojnë që veçanërisht profesori Mujdin Hadri, i cili ka ndikuar drejt për drejti edhe në familjen tonë, për ta përcjell Selimin që të regjistrohet në Akademinë e Dramës në Kosovë, e cila për herë të parë hapet. Pasi që u punësu në teatr, vinte shpesh herë, i lidhur shumë ka qenë me familjen, me nanën, me babën, gjithmonë vujte pse ato të mundohen atë shumë, edhe të ndihmoje. Prej atëherë, shiqoj edhe në shkrimet e tija të pa botuara që janë, është mundu për emancipimin e femrës dhe thonte se gjithmonë rruga e vetme për shkollimin e vajzave shqiptare, veçanërisht në Tetovë, është shkollimi, sepse ato të Kosovës ishin para neve, mund të them 50 vite para neve ishin ato. Ne ishim këtu në Tetovë, ende atëherë u ndalote shkollimi i femrës. Dhe ky të gjitha motrat na morë atje në Prishtinë, njëherë mua me vllaun që dolën 2 inxhinier, njëri e elektros, unë e elektros, ai i makinerisë. Dhe thotë do të punoni të ditë vlla e motër, njëri do i ndreqe makinat, rrymën do t'ja rregullosh. Edhe kështu në prej shkollës mesme kemi qenë unë në elektro, vllau tjetër që është edhe ai i ndjerë në 2001 u vra, edhe ai në makineri. Tash motra tjera një nga një, njëra matematikën, tjetra drejtësinë, tjetra pedagogjin, të gjitha janë shkollu ai duke u mundu. Dhe gjithmonë honorare që i fitujte, mi jepte edhe t'ja çosh nanës, thote se ka nevojë për. Në Prishtinë Selimi formoi edhe familjen e tij, ku
ishte i martuar me Farie Ramadanin, një vajzë prej Prishtine, mandej lindën 2 fëmijë, Arta dhe Albani, 2 fëmijë, të cilët kanë familjen e tyre tash, janë të martuar, kanë fëmijë, edhe, domethënë, familja e Selimit gjendet e ngushta në Prishtinë. Shuhet heret në një moshë ku jeta zakonisht sapo nis të lulësoj, por si meteorët që edhe pse kalojnë shpejt, lëm pas dritë për jetësie, kështu edhe Selimi mbetet midis nesh, në kujtimet tona, në skenat që si harojmë, në fjalët që ende kumbojnë mes sharit dhe shkumbinit. Selim Ramadani u shua papritur më 24 gusht 1977, në moshën 30 vjeçare, duke lënë pas një trashëgimi të çmuar artistike. Pas vetes, la një familje të madhe mes prinderve, bashkëshortes, djalit, vajzës, motrave dhe vëllaut, palën në hares, shumë miq të cilët e përjetuan rënd ikjen e tij aso kohe. Ai prehet në qytetin e lindjes, në hijet e kalasët e Tovës, ndërsa vargjet dhe rolet e tij vazhdojnë të jetojnë si jehon e një jete të shkurtër, por të përjetshme në artin shqiptar. Miq, ka qenë kjo e gjitha që kishim servuar sot për ju, duke ju lënë në programin ton vazhdim dhe duke ju premtuar që diela e ardhshme vjen me një të ftuar tjetër dhe me një diskutim mjaft interesant mbi temat të cilat ne do t'i zgjedhim. Deri atëherë, mirëmbëjtje.